Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha nuk i kurseu kritikat ndaj komisioneres së zgjerimit Marta Kos dhe deklaratës së saj se zgjedhjet e 11 majit ishin të lira e të ndershme. Berisha në një komunikim me gazetarët akuzoi komisioneren si mbështetëse të kryeministrit Edi Rama dhe propagandës së tij. Partia Demokratike pas deklaratës së zonjës Marta Kos bëri një deklaratë në të cilën ajo e dënoi publikisht dhe gjerësisht deklaratën e frymëzuar të zonjës Kos nga propaganda e xhepit, propaganda e paguar e Edi Ramës, ekstremizmi politik i majtë apo dezinformimi, si një deklaratë që shkel rëndë, shkel rëndë ligjin ndërkombëtar të vlerësimit të zgjedhjeve dhe ligjin kombëtar. Berisha sulmoi edhe ambasadorin e BE-së në Tiranë Silvio Gonzato, i cili sipas tij ka përcjellë në Bruksel informacione të pavërteta për Partinë Demokratike. Unë ju kam informuar ju se ky zotëri për të përcjellë propagandën e Edi Ramës ju thotë deputetëve të Parlamentit Evropian se kryetari i Partisë Demokratike nuk është pro-perëndimor, masi agjenda e tij është MAGA dhe jo integrimi. Ky është një trillim, një mashtrim, e kam dënuar edhe një herë dhe e dënoj prapë. Partia Demokratike ka qenë dhe mbetet absolutisht e përkushtuar totalisht në procesin e integrimit. Pak ditë më parë, komisionerja për zgjerimin Marta Kos deklaroi në Tiranë se zgjedhjet e 11 majit ishin të lira e të ndershme. Pas kësaj deklarate, e gjithë opozita kritikoi komisioneren, duke vënë në dukje se raporti i ODIHR-it për 11 majit vlerëson se zgjedhjet ishin konkurruese dhe u zhvilluan në mënyrë profesionale, por partia në pushtet përfitoi nga përdorimi i gjerë i burimeve administrative gjatë fushatës, duke krijuar një avantazh të padrejtë.